Spak bastis kompanin farmaceutike Delta Pharma në kuadrë të një njëhetimit të qelur nda ish ministri të shëndetsi si Lirbeqa në ndushimet për kontrata klienteliste dhe kontrolin direkt mbi këtë kompani dhe favorizim të saj. Hetuesit e byros komtare të jetimit kanë ushtruar kontrol edhe në banesat e administratorve dhe dretuesve të kësaj kompanije farmaceutike, ku kanë sekwestruar kompjutera, telefona dhe dokumenta të tila si kontrata po bilance në përpjekje për të siguruar prova. Kontrollet janë ushtruar ditën e njëte deri në mbrëmje vonë dhe provat e siguruara po shqyrtohen nga prokurorët e çështjes. Kompania Delta Pharma dyshohet të jetë favorizuar nga ish ministri i shëndetësisë Ilir Beqa. Në vitin 2014, në periudhën mars-prill, nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë janë publikuar tenderat, por fill më pas doli një njoftim për modifikimin e specifikimeve kualifikuese për kompanitë, ku në mënyrë të selektuar për disa lote u hoq kërkesa për autorizim prodhuesi. Ky specifikim u hoq për të gjitha kompanitë përveç Novartis. Kompania fituese për të gjitha lotet ishte Delta Pharma, një herazi dhe distributori Novartis, e cila deklaronte se produktin e merte në Turqi. Spak dyshon se asë një produkt nuk u importua nga Turqia, por nga kompania Delta Pharma në Kosovë, kompania bije Delta Pharma në Shqipri. Prokuroria e posaq me dyshon po ashtu se kompania Delta Pharma ka patur një favorizim në përfshire në listën e rimbursimit, po thua e se të të gjitha produkteve. Në kuadrë të këtjetimi në skendele dhe Adriana Beqa, i bashkëshortja ishë Ministri të Shëndetsis. Si pas të dhënave në qendrën komptare të biznesit, rezulton se gruaja i Lirbeqajt ka qenë aksionere në një biznes ishte i lidur drejt për drejt me Delta Pharma. Ardiana Beqaj rezulton se ka zotruar 50% të aksioneve të kompanisë Albanian Food and Hospitality. Më 26 shkur 2019, ajo dhuron 35% të kuotave të kësaj kompanie Arti Malajt. Në 24 shkur 2020, Adriana Beqa i shet 15% aksioneve po arti malajt. Ky fundit i a shet këto aksione në 12 gusht 2021 Eduard Curajt. Curaj është aksioner në masën 100% i Delta Pharma al Shpk, kompanije cila me erët zotëroj nga Curaj dhe kunati ti Dorian Sadiku, të cilët kishin nga 50% aksioneve. Por në 24 shkur, 2023, curaj që kishte marrë në zotërim në masën 100% të kapitalit Delta Farmën, ja shetë aksionet shëqëris Delta Holding Shpk në administrim të shtita polake Eva Maria Kokot. Ndonë se pronsi ambikuota do t'i kaloj gjitha shëqëris Delta Holding, palet randakor që pas kalimit Eduard Curaj të vazhdojnë të tishte administrator i Delta Farmën.